Ndodhemi në urën e mujallis, ose si që njët ndryshe, ura kanal. Një urë unike në lojnë e vetë me një gjatësi prej rreth 500 metrash. Kjo urë i shërben një komuniteti prej rreth 15 fshatrash në të dy brigjet e lumit Seman. E ndërtuar rreth 35 vite më parë, ura ka nevoj emergjente për ndërhyrje për mirë mbajtjen e saj. Kjo urë lidh fshatrat që ndahen nga lumi Seman dhe është përdorur nga banorët e kësaj zone për transportin e mallrave dhe lëvizjen e tyre. Prej kohësh, traseja e saj është amortizuar, por edhe këmbët mbajtëse apo kolonat janë dëmtuar, duke vënë në rrezik jetën e mira banorëve që përshkojnë këtë rrugë. Por ndihmojnë, ndihmojnë shumë, jo. Mirë bëhet, po shpunë e fondeve, të punë qona, po mirë kemi. Pra, është të domosdoshme, po. 10-15 fshatra, po, e që lidhen me pjesën më të lumit. Është pozitive kjo mirë mbajtë e saj, u bë, si u bë, i ku mbaroja punë, që u vodhën se ishë me mbroj sansore, me shu, si thonë, parmak, paktën, mos të dëmtohet dhe kjo. Gjatë vitit 97, kjo uru dëmtua, ku u vodhën barirat mbrojtëse ansore, por edhe pjesë të tjera metalike të cilat u shitën për skrap. Banorët që lëvizin mbi këtë urë ndihen të rrezikuar dhe kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme për restaurimin e saj. Ajo urë aty na ka sjellë shumë probleme, shumë halle me libosha si që janë dalë në herë për pazarën dhe janë. Ka jo është bërë për faqe zetë, që ndërhyrët për bërë të bordura të anës hegrat është gjë me mirë akoma, se shkoj njërës pleqe, fmije, me motore, atje frinera të merë. Ka bërë vakika në rrenë njërës me bisikletja atje. Ura në pjesën e poshtme të saj, në vitet kur u ndërtua, shërbente edhe për kalimin e ujit vaditës përmes një sistemi pompash që tashmë nuk ekziston. Qindra hektar tokë vaditeshin përmes këtij sistemi nga fermerët e zonës.